أستغفر الله. Juve që nuk faleni, po u them kështu. Çfarë do t'i thëni Allahut Azhajal nesër? Që nuk keni qenë të gatshëm të ndani nga koha e juaj, një kohë shumë të shkurtër për ta falëndruar Allahun për të begati. Në takim me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka vdekur, shpirti i tij ka dalë së bashku me fjalët, faloni, faloni. Çfarë do t'i themi atij që nuk kemi respektuar, nuk kemi përfillur këshillën dhe testamentin e tij me cilën doli nga kjo botë? Faloni, faloni. Andaj kthehuni tek Allahu i madhnuar, të shfrytëzojmë privilegjet e mëdha që Zoti na ka nderuar me të, të shfrytëzojmë nga mirësia e tij e madhe që derdhet në këtë muaj dhe në muajt e tjerë, të pendohemi tek Allahu Azhajal, të kthehemi tek ai, të braktisim fjalën dota, por të vendosim tash që do të falim namazin, të hjekim dorën nga friksimet e shejtanit i cili na frikson që mos i kthehemi Allahut Azhajal. Të gjitha këto, të gjitha ato friksime janë të paqena, janë të pabaza. Kur ti kthehesh Allahu xhallahu ala, do ta kuptosh realitetin e jetës. Kur ti kthehesh namazit, do ta kuptosh realitetin e lumturisë. Kur ti kthehesh namazit, do ta kuptosh realitetin e lirisë. Kur ti kthehesh namazit, do ta kuptosh se çfarë është knasia reale e kësaj bote, dhe kur ti kthehesh namazit, do ta kuptosh realisht se çka është shpërblimi i madh i Allahut të madhnuar.